Mëngjesi sot, në fakt, ka nisur me një raport të reporterëve pa kufi që në vitet e fundit shënon regresin më të madh të lirisë së medjave në Kosovë, me rënjen e vendit tonë në renditjen globale për 19 pozita. Kjo renditje mund të mos jetë befasi për Komitetin e Gazetarëve dhe Medjave në Kosovë, për shkak të asaj që kemi përjetuar në vitin e fundit, por duhet të jetë alarm për ata që kanë ndikuar në format të ndryshme në këtë rënje. Dhe këtu, më së shumti kam fjalën për institucionet e Kosovës dhe veçanërisht për qeverinë e Kosovës. Siguria e gazetarëve natyrisht ka qenë një shqetësim vitin e kaluar, kanë vazhduar të jetë edhe këtë vit, ne kemi parë vitin e kaluar 30 sulme brenda 5 javëve në veriun në Kosovës, duke përfshirë sulme fizike, dëmtim të pronave dhe të mjeteve të punës së gazetarëve, gjë që ka cënuar integritetin fizik të gazetarëve si asnjëherë më parë. Është absolutisht në dorë të qeverisë që ta përmirësoj këtë renditje, mes tjerash, për shembull, duke mos hequar në miratim përfundimtar i ligjin e ri të KPM-s, por duke u angazhuar në një bashkëbisedim serioz dhe gjithëpërfshirës me gjitha palët e interesuara me shoqërinë civile. Reporters Without Borders have just placed Kosovo 75th in the World Press Freedom Index for the last year, which is a drop from 56th place the year before. And there can be no doubt that over the last 12 months we have seen a very worrying increase in violence directed against journalists. I think 74 cases were recorded of physical assault, threats, intimidation or targeted campaigns, with some particularly nasty incidents targeting women journalists. The OSCE role, of course, has evolved from that much more direct support, including with the establishment of institutions, and involvement, through now to more advisory and technical support. And we've refocused what we do on consolidating those professional skills and capabilities among journalists, among editors, media workers, and so on, as well as focusing on the promotion of integrity and ethical standards. But as we've seen from this morning's news, we cannot any of us rest on our laurels. Kylojmi për këtë rënditje kaq të poshtë, në fakt rënditje më të ulët në 10 vjetshën e fundit, është jashtëzakonisht shqetësues dhe kjo tregon se ambienti bëhet gazetarin Kosovë po vështirësohet çdo ditë më shumë. Me këtë çësje që ka qeveria, që ka pasur deri tash, në fakt përpjekja për me eminu besimin e medjave në publik e ka vështirësu punën e gazetarëve. Sot kjo çësje e qeverisë dhe jo vetëm e qeverisë e ka sjellë situatën që gazetarët dhe gazetarët në terren të jenë cak i lehtë i sulmeve, cak i lehtë i pengimit të punës së tyre, për shkak se çësia e qeverisë dhe veprimet e qeverisë pastaj shoqënohen edhe me reagimet në masë të madhe nga ushtria militantëve ose dhe ushtria digjitale në rrjetet sociale, e cila e ndërton narrativen se mediat dhe gazetarët janë armiq kryesor në Fojza, dhe gjithmonë janë fajtor për çfarë do të ndodhë për keq në Kosovë. Për të vështirësive që ka puna jonë të rënë me sjell informacion, me sjell story sa më interesante, qoftë edhe informuese absolutisht për masën ka ndikuar absolutisht edhe çështja e qeverisë ndaj gazetarëve, cila po vështej ka qenë ndër shtylla kryesore pse gazetarët edhe ndër arsye pse kryesore pse gazetarët sot gjenden në këtë renditje, pra Kosova gjenden në këtë renditje të raportit të Freedom House. Kështu që besoj që është absolutisht shumë shqetësuese gjëja që ne jemi, po na vështirëson shumë edhe neve punën në terren me palë çdo ditë. Ndërsa po gjykohemi pa të drejtë për punën tonë që kemi, duke marrë parasysh kritikat e vazhdueshme dhe sulmet të vazhdueshme të anës së qeverisë. Jo vetëm partia në pushtet, por edhe partitë e tjera komunitare që janë në rrethin e partisë në pushtet, kanë marrë stilin ose ideologjinë e partisë në pushtet dhe mundohen që të ndikojnë për në media që të mos shkruajnë shumë, të mos raportojnë shumë, apo të mos jenë shumë në teren. Nuk është vetëm diçka që po rezulton ose po reflekton tek mediat qendrore ose tek mediat shqiptare, kjo po rezulton edhe tek mediat komunitare.